Portet holandeze janë përballur me një fluks të pazakontë të klandestinëve shqiptar, kjo pasi numri i klandestinëve shqiptar të cilët synojnë në Anglin ka psuar një rritje me mbi 35%, konkretisht nëse në 6 muaj të parë të vitit 2014 dhe 2015 kishte respektivisht 60 deri në 90 klandestinë, këtë vit janë arrestuar nga policia ushtarake plot 320 persona. Disa ditë më parë u ndaluan në 10 shtetas shqiptar në një kamion, pasi ata dyshohen se kishin hyrë me vetdijen e shoferit rumun për të ikur në Angli, por ata u zbuluan nga policia kufitare pasi gjatë ndalimit kishte pasur shenja të qarta hipotermike. Nëse marrim parasysh që udhëtimi do të zgjaste edhe të paktën 8 orë të tjera, atëherë kalimi mund të kishte qenë dhe fatal për klandestinët. Rritja drastike vjen pak pasi azilkërkuesit shqiptar janë kthyer në një nga temat kryesore të mediave në Holandë dhe siç duket tashmë do të shtohet edhe problematika e klandestinëve nga Shqipëria. Këta të fundit përbëjnë shqetësim për autoritetet holandeze, pasi shqiptarët përbëjnë grupimin më të madh që kapen në përportet holandeze. Nga gjithë totali arrestimeve në këto 6 muaj të fundit, shqiptarët përbëjnë rreth 60% të personave që tentojnë të ikin në Angli.